një nga gjërat e para që unë bëj kur vinë në Prishtinë është t'i shkruaj Vanesës, ose ta marrë telefonin dhe t'i them që të nesër më të filloj me një herë me ushqimet. Para një 2-3 javësh bëra një keto diet tek Banketo që Vanesa ja përshtati trupit tim, duke qenë se unë nuk doja të humbja peshë, por doja të mirëmbaja peshën, dhe për aq ditë sa unë doja në Prishtinë, doja të haja shëndetshëm dhe nuk doja të haja gjithkohë në për restorante, dhe duke qenë se unë bëj dhe fasting, ndodh shpesh herë që bëj fasting deri në një farë kohë, pastaj ka kaluar koha e drekës dhe nuk kam asnjëri me këtë ulëm të ha, dhe ju e dini që unë nuk kam qef të ulëm vetëm për restorante, kështu që preferoj më shumë që të kem ushqimin gjithmonë me vete, të, dhe shkoj me këtë gjithandej, shkoj me vërtet gjithandej me këtë, dhe nëse ulem në restorant, dje për shumë, më ndodhi që ula në restorant me dhuratën, ajo porositit hante dhe